Se do se energia elektrike në fakt do të lirohet. Sepse kosovarët paguan shumë shtrejt. Po, e thash në fillim energjia elektrike. Në fillim të muhabetit e thash. Përse ta ka pozicionimit politik. Vetë 2015 deri 2019, 4 vjet zoti Kurti ka fol qysh ka me liru energji. E jo me shtrejtu. Por un parimisht kisha më kthy hiç deklaratet e tij. Kisha më kthy sot. Po jo që janë kopa. Sot dhe këtutje çka kemi bërë. Ku jos tani moj neve që qeverit e kanë me pas kandil. Sa Kosovës nuk i nimon i djem me këtë sa. Çka kemi bërë ne se hajde kysh në nas strategjinë e Zotit Kurë ti nimoni ne sa. Djalit se po ni marr u çky tu fol tu atje s'pe nimoni ku gjë. Sinqerisht e kam. Unë ti shan të kisha dhënë gjithë çit energji në mbrojtje të kapacitetit trunor. Tasoj qeverie, unë isha shku, kësha unë, qka kom nevoj më ju punu, qoftë edhe me fshin, se jam fan si juve, vla. Ju s'me një mani njeve të kujgja, veç po falë një këtu. Palive, kjo është një deklarat, kjo është një deklarat, kjo është një deklarat për gazetën Blitz. Lutëm, a u qëllohu kësaj dhe dika. Problemi që ndërën se ma e vetë kërinori e kapi për bishti një problem. Problemin e rritjes e çmimit. Ky thak nuk ka, jo ka, por energjia elektrike, energjia, në përgjithësi, është resurs që lidhet zakonisht me sigurinë nacionale. Gazpromi e kanë gritë çmimin këra. Jo une, jo mungesa, ka bëllë. E kanë nëllë furnizimin. Pa, për të thë. Për që është të gjopolitike. Për të të dhe mendimin të. Kur është bo plani për Kosovën C, apo? Se i ka qenë në fillim? Se i në fillim ka qenë. Ma realizuar e ka qenë bilje gjatë. Civile e Kosovës, është qumë konë, në mund kunder, peshkatër një ambientin, ju po folë një qysh francesë, pe i këtheje nukleares, Gjermon peshtu në qëmyrin, a na që qatë qëmyrin a i ka folë zëti, në mund, na jasë për bëj, ka se kemë qështë një civile shumë aktive, e cila komplet ka ra, shiko me 4 metë shkut, Kosovë me të pashë është një civile, krejnë veve i ki, komplet. Jo, s'janë në gjithë veve. Jo, klutëm, i kanë dimu frymë e sërej edhe shpresës, ka shështë një civile, klutëm, që e kanë ruajtur integritetin, i kanë dimu, krejnë qështë një civile, klutëm, kushtëm, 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 kushtë pushon se va u zarva në Kosovë, zarva është shumë civile. Mo, kur kush nuk po delë me honë, ku pas në gabu atërë, kur këmë thonë zbën Kosovë atësej, Kosovë a rejë masanej, që vija Haradina që ti e njëse muhabetin, me gjithat e kanë nëshku një kontrol, për një termo centrali. Ka knoqë, fete ka bo. E kanë nëshku një kontrol, falë, falë, për apë shumë një civile, ja kanë të nësy, sot për shijet, për lutër, sot për shijet që i Kosova jo për 1.000, po nevoj për 2.000, sepse një verë zhvillimor, duhet me pas energji, që ka deshta me thonë mund dhe lidhë, po nuk mujta me morë fjallet, edhe pse u luftoj, ko gjë shumë për kërë televizive kështu. Problemi është që i vetë me subvencionim që duhet me i bo biznisit marë, pabrikave, industris, oligarve, është mësë me janë nëllë ju, mësë me reduktu, jo me udhon pare të fukarave. Edhe në qka nga? Qikë logikë, kur kënë bërë nuk...